Morena Taraku nxeh rrjetin, pozon topless. Këngëtarja shqiptare Morena Taraku është shumë aktive në rrjetet sociale duke ndarë vazhdimisht me ndjekësit fotografi nga jeta e përditshme dhe së fundmi ajo ka publikuar një fotografi të saj teksa shihet e veshur me xhinse blu, kombinuar me një korse shumë ngjyrshe dhe duke mjaft bukur. Mirpo në pjesën e gjoksit ajo kishte vendosur vetëm duar dhe pozonte e qeshur përballë kamerës. Ky postim u pëlqye menjëherë nga fansat dhe mori shumë komente pozitive.